që këtu është, dhe më thonë, problemi Edhe kryesor, kjo është një sepse, faktor me po, kryesor. fatkeqësisht, dhe më thonë, jemi të gjithë dëshmitarë që emri i simdhansit si kur është zbe, veç mas kove të fundit. Kjo është bërë dukshme sidomos të çështja e grevës, kur simdhansat kanë grevë, sikur u revoltoi gjithë populli, dhe në momentin kur në familje diskutohet për simdhansin, për kualitetin, edhe për testimin, automatikisht ndoshta bjen edhe vlera dhe pesha edhe fjale së mësimdhënësit në shkollë. Unë gjatë takimeve të mija me nëzënës që kam pasur ose kam ligjeruar në klasë, jo mundu me të regu për rëndësinë e mësimit. Edhe jo më di keqë kër shumica e përgjigjeve për nëzënës dhe ka qenë se kështo bukfalisht, qka po duhet me mësu kërën ka me shku jashtë. Dhe më thonë, është keqë që rinia jonë, të ardhme në tyne nuk e shojnë këto, nuk e shojnë që kam me qeni i thërë kontribut që së njës tonë, dhe i sa ta në ardhme e vani tonë. Ata e shohin të ardhmen e tyre sikur jashtë vendit, ton kuën. Mirë po, ka dhe prim simulantë që mënojnë nësaj. Si të arri me largu pejtuit për arsye se nuk është gjendja aq e mirë sot në simulantë. Pra ndaj ndoshta dhe jemi nivelli i simulantës nuk është në një pikë ku na kena kishim dasht me qenë. Gjatë kohës pandemis, atëherë kanë fillu më përfshi si që duhet prindrit në arsim, sepse u detyronin që përmes mësimit online ose mësimit në distancë, më përfshi duke i bo detyrat e fëmijëve të tyre, duke i ndihmu se ai kanë bërë detyra, kështu që u përfshin dhe e pan që duhet edhe ata me qenë ofër mësimit, ofër nxënësve, se si duhet me u zhvillu një orë mësimore. Prej atëher ka fillu pak me mundë me thonë që më u përfshin dhe prindrit. Për ndryshe, deri tani, prindrit që marim pjesë qoftë në bashkëpunimin në mësimdhënësa, qoftë në organizimet që ka shkolla, janë vetëm disa, edhe ata gjithmonë zgjidhen pra nxënësit më të mirë, e dinë që prindrit e tyre kanë me qenë përfshin, cilin do aktivitet ose organizim që me shkolla. Ndërsa prindrit e nxënësve që tregova më herë që shfaqin ose kanë dyshime jo të mira në shkollë, me ata është shumë vështirë me arrit çfarë do lloj bashkëpunimi ose për çka do të flasim. Sigurisht që ata prindë dhe ngurojnë me ardhë në konsultime për shkak të kompleksitetit ndoshta që kanë për sjelljen e fëmijëve të tyre, po një mesazh ndoshta për ata, pa prezencën e tyre në shkollë realisht është e pamundur ndryshimi pozitiv i fëmisë. Sa do që është vështirë, ndoshta duhet më u përballë për të mirën e fëmisë, po edhe për të mirën e shkollës në përgjithësi. Patjetër. Po prandaj po e them. Fëmijët tonë janë e ardhmja e vendit tonë. Edhe prindrit duhet gjithmonë me qenë përgjegjës dhe nivelin e tyre si kur prindë. Ska rëndësi janë rrët punës, a janë pushime, ku të qenë, kur do që kërkohet, ata me qenë aty për fëmijët tyre, duhet me qenë aty.